E njëjta pyetje ose ngjashme me këtë ju ka bë Sheh Ibn Bazit, Allahu mëshiroft, ka thonë si me vepru ata musliman cilët ditë aty në zgjat deri në 21 ditë dhe 21 orë, thot a duhet që këta me përcaktu ditën e agjerimit, pra me orë caktume, apo e kanë obligim që me agjeru edhe pse ditë aty në është edhe pse ditë aty në zgjatë 21 orë. Gjithashtu thot për ata cilët ditë aty është shumë e shkurt. Po qysh me vepru këta? A me agjeru ditën edhe pse është e shkurt, apo me caktu ditën agjerimit për shalë me orë caktume 12 orë, 15 orë e kështu me ra. Edhe thot si veprojnë ata cilët ditë aty në zgjatë 6 muj, apo natë aty në zgjatë gjithashtu 6 muj. Edhe Shemi në bazë e Allah më shërohë të përgjish, ka thonë, a i cili, ose në atë vend, ose të kata njerës, të ata banorët, që ka natë edhe ditë, e cila dalohet mrena 24 orëve, pra mrena 24 orëve bëhë ndrimi natës edhe ditës, atër thot ata e kanë obligim me agjeru ditën e Ramazanit, parësisht sa është e gjatë kjo, po e shkurt këtë ditë. Thot dhe kjo i mjofton të Allah, subhanë të Allah, dhe hamdi falendrimit të akon Allah, edhe nëse ditë është shumë e shkurt, 2 orë, 3 orë, këta do thot e kryin obligimin të Allah, subhanë të Allah.